Bruno Dita pranë shkëndijes së Tetovës, burime pranë klubit dhe vetë lojtarit kanë konfirmuar se me spalve, këto javë janë zhvilluar disa takime për kalimin e lojtarit të Skënderbeut te skuadra shqiptare Maqedonisë së Veriut. Nga sa është marrëvesh lojtarit dhe drejtuesit e klubit Shkëndija, thuhet se në Parim kanë rënë dakord dhe marrëveshja mund të mbyllet në fund të kampionatit. Lojtari do të lërë Korçën për Tetovën. Gjithsesi, nëse gjithçka konfirmohet të paktën nga njëan, mes Ditës dhe Shkëndijës nuk ka një marrëveshje të shkruar që të zyrtarizohet kalimi mes fushë tek skuadra e tjere. Për Bruno Ditën në Resht janë edhe disa skuadra që kërkojnë shërbimet e ti, prej 3 vitesh është Tirana që kërkon të marrë mes fushorin, tek Dera është edhe Partizani dhe Teuta, të gjithi kanë ofruar lojtarit një fanel, por Dita vazhdon të mos vendos ose më sakt, po kërkon e ndërkohë që të gjejë shtëpinë e tij të re. Dita dhe Skënderbeu janë drejt fundit të bashkëpunimit mes tyre, kjo si pasoje e përfundimit të kontratës së kapitenit të Bardhëkuqve. Pavarësisht përfundimit të kontratës mes fushori kryeqytetas mund të vendos për zgjatjen e qëndrimit të tij në Korç, vetëm në rast se Skënderbeu siguron të drejtën për të qenë pjesë e kupave të Europës për sezonin pasardhës. Veç korçarëve në superiore, dy ekipet kryeqytetase po zhvillojnë një tjetër derbi në distancë për shërbimet e mesfushorit. Më pas vjen Teuta, por futbolisti nga ana e tij duket se është më i prirur të zgjedhë Shkëndijën si destinacionin më të mundshëm nëse largohet nga Skënderbeu.